Shikosh si me ja bëj që votat e Salës, Berishës, me ja kalu Jorida Tabakut. Në lidhje për këta, thot, fushatët që ke, mund del do t'ja dale shkëlqishëm. Do ja dale mirë kjo. Në lidhje për këta, me kalu, ju e dini se qysh mund t'i bëjni, po këtu thot s'un bëjni asgjë e ke kot, që ju me popullin e fitim. Këtu më del thot edhe rromuj janë bo, nuk duhet me rromuj thot, nuk duhet me zhurmë, që ta fitem pa siklet. O deri tashi nuk kam hallin si të Salës. Ju keni kandidat paralel. Mos u vononi se s'bahet gjë tjetër. Gjithsecili ka kismetin e vet. Po kjo më pëlqe se e kapka. Po, shife një herë si del ky Taulant Balla. Shumë mirë. Edhe ki, pse është në atë pjesë ka kjo? Tjetra. Të mbyll nga mirë. Socialistja a pak ma përpara, thot. Ka qenë shumë ma përpara, tashi thot a barazu, ka mundësi për kaq pak ditë Sala mund ta. Kaq. Po deri tashi socialistja a para. Si je? Se unë mbështet Kreshnik Çollakun, që është kandidat për PD. Por, ke kujdes, ruhu nga të gjithë krahat, do ka për shpejtë Zoti të plotëson dëshirën, si kishte emrin ky? Kreshnik Çollaku. Ai del me pasqyra gëzimi dhe me rrugë zgjidhje. Ai del me përgjigje dhe vendosje sado që mbahet pika dhe pikëpyetje thotë vetë. Vetë ti si do ndalesh. I pastër dhe i kuq me mirësi deri dashur. Data 15 ty do të gëzoj. E 11 janë votimet, data 15 ty do të gëzoj. E merr ai. Po të thash që e merr, e merr. Shumë armiq do leja ai me kokë poshtë, kur ky të dale me vendosje dhe me fitore. Ai do ta marrë. Dhe do më kujtosh. Por, ai do dale me vendosje dhe me fitore të pastër. Këta kundërshtarët si dalin? Ka të majtët. Me kokë poshtë dhe të bllokuar pa rrugë zgjidhje. E ka të marrë me, për kaq vota e ka të marrë me. Jam duke u marrë me këto të rejat, me këtë LSI që ka ndryshu. Ajo LSI se kom pas para 4 vjetëve, një gjë këtu e di. Ju se i kom shoqet e mia, i kom, kom kryetare bashkie, kom gjitha. A vin? Po mi. Tani neve na duhen vota që të nxjerrim Ilir Metën, sepse vetëm në këtë mënyrë kemi mundësi të fitojmë. Si me atë Tedin je? Ë? Tedi Blushi? Po, tani ça të bëjmë në gjë? Mos e çaj të hapin për asë gjë. Shife tash si më ka dhënë një njeri të partisë. Ma ka dhënë si tip kafshe, i ly me boj, katran i zi, të mbledhin vota. Kjo është me LSI, Partia Lirisë. Më del prap një njeri, një bëhot si dele, një bëhot si qenë, o me fytyra. Unë do lutëm. Unë do të bëj të pamundën, dhe me thënë, më jep një femër, kush mund të jetë kjo femër, Monika, më jep një penxhere shumë të vogël. Unë kjo Monika, unë e di, shkoj gjitha ne në për pallxhoroj, në për si shohim. Unë e di, sa kohë si merret Monika me ato gjë. Kur ti ish me ate, me këto të partisë, dy kokra haj ta kesh del në xhep, jo të kaush, jo të bësh për. Dy kokra haj, po pa njeri para. Po, e di, e di. Dy kokra para aty në Zoti o multoft me mu. Për së, Florita boft Zoti, kudo që të shkojsh që të flasish, dhe me thënë hanë e hudh një qik kështu. Nxirr që ato nxjerrësh. Nxirr edhe një. Unë punoj me Erion Braçe. Edhe kemi këtë sikleti se na nxori në lista hapur ky Rama. Ka rëndësi këse mërzitshme, me seklet. Po, 7 ditë, 7 orë prita deri s'ku do ta marrësh. Po me të kuqe, s'ke ndonjë gjë të keq. Pesa, plotësoj dëshirat. Do të plotësoj dëshira jote. Sado që është i mërzitshme, po prap del me të kuqe. Me të kuqe binti. Ja. Po ka një shok kështu ku ka rënë që se mërzitshme, se qa e ka ky nuk e di. Po prap. I plotësoj dëshirat ti. Del deputet apo jo? Del pra del me të kuqe. Si të them unë ty. Më shiko kështu domethënë, në qoftë se ka ndonjë grup tjetër që s'na do, që na prish puna. Nuk shoh ndonjë gjë të keqe, me thanë drejt, ja. Mirë ditë.